Dokumenti që po publikojmë tregon se foltorja nuk ka nisur dhe nuk ka vazhduar si një lëvizje antarësisë së thjeshtë për të demokratizuar dhe ringjallur PD-n, por si një sulmi i skenuar, organizuar dhe financuar nga familja non grata. Është një pasqyrë financiare për shpenzimet e detajuara që Sali Berisha ka bërë këto 3 muaj për të realizuar 27 foltoret në rrethe dhe kuvendin e 11 dhjetorit, pa llogaritur milionat që kanë dhënë ish drejtorët dhe ministrat Hajdut dhe ato që kanë mbledhur Agron Kuliçaj nga bizneset dhe grupet kriminale. Kostoja totale e harxuar deri tani nga familja non grata është 1.119.716 euro financim për këtë lëvizje Haxhi Qamiliste kundër SBA-ve. Për koston e kuvendit u harxuan 8.400 euro që ra stadiumi, 50.000 euro për brendimin e stadiumit, 70.000 euro për skenografin, 10.000 euro për sistemin e fonis, 10.000 euro për ekran elektronik qendror, 10.000 euro për kohë televizive satelitore, 5.000 euro për regji qendrore e të tjerë. Vetëm transporti për delegatët nga rrethet kushtoi 5.000 euro, po 5.000 euro kanë kushtuar materialet zgjedhore, pa çka se Saliu nuk bëri zgjedhjen kuvend, pa llogaritur pagesat për delegat nga vendet e BE-s dhe flamujt dosjet e çantat prej kartoni. Shikoni shifrat në tabelën financiare të shpenzimeve për kuvendin e foltoret dhe do bindeni, se nuk kemi të bëjmë me një lëvizje militantësh, por me një skenar të një familje mafioze që kërkon të shpëtojë nga ndëshkimi penal. Nuk janë miliarda të siguruara nga pagat e Saliut, Lirisë, Argitës, Shkëlzenit e Dhëndrit, por me aktivitet të zi korruptive kriminal në këto 30 vite, sidomos gjatë 13 viteve pushtet. Janë para me burim nga kontrabanda e karburanteve me Miloševićin, nga piramidat, nga Gërdeci, nga shitja e armës, rruga e Kombit, shitja e Heceve, tokave të Bregdetit, rishfetet për leje ndërtimi e licenca, nga koncensionet e 400 heceve, të pusëve të naftës dhe minierave të kromit dhe bakrit. Nuk janë miliarda të siguruara nga pagat e Saliut, Lirisë, Argitës, Shkëlzenit e Dhëndrit, por me aktivitet të zi korruptive kriminal në këto 30 vite, sidomos gjatë 13 viteve pushtet. Janë para me burim nga kontrabanda e karburanteve me Miloševićin, nga piramidat, nga Gërdeci, nga shitja e armës, rruga e Kombit, shitja e heceve, tokave të Bregdetit, rishfetet për leje ndërtimi e licenca, nga koncensionet e 400 heceve, të pusëve të naftës dhe minierave të kromit dhe bakrit. Kujtojmë se 1 milion euro Sali Berisha i pagoi edhe për gjyqin anti-SBA në Francë, pa llogaritur miliona për mediat brenda e jashtë Shqipërisë, si dhe për lobime mafioze që t'i hiqet damka non grata. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.